Edicioni i 6 i maratonës së Tiranës ka prodhuar rekorde të ndryshme sa i përket gareve të atletikës në vendin tonë. Nën moton të vrapojmë për paqen, maratona e Tiranës është përcjell live dhe ekskluzivisht nga Oversport dhe Tibo, nën komentin Alban Gjiani dhe Albi Grevës. Intervista dhe përjetime direkt nga momenti në moment kanë shoqëruar në një transmetim maraton, aktivitetin që i dha jetë kryeqytetit shqiptar për të 6-tin vit radhazi. Luiza Gega, kampionja shqiptare, mori pjesë këtë herë në distancën e 21 kilometrave, duke arritur edhe një rekord. Nuk di të them a ka kënaqësi më të bukur dhe emocion më të madh se të vraposh në vendin tënd, gjatë gjithë rrugës njerëz që mbrojnë rastin edhe ndjen. Unë sot dua të them që kanë thyer një rekord të ri kombëtar në gjysmë maraton. Nuk është se isha e përgatitur, po e di ti merr një energji që nuk e di se e ke, kur gjatë gjithë kohës ka njerëz që të bëjnë rastin edhe të japin shumë zemër edhe mundova fort gjerë në fund që t'ja arrija, ka që një vit i shkëlqyer edhe po vazhdon tjetë, këtë 2022 do ngelet në memorien time për shumë gjatë. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Velia, ishte një nga pjesëmarrësit në këtë maraton, teksa shoqëroi një nga fëmijët me aftësi ndryshe në kategorinë U2. Tani që dalë para, përshëndetje bukuroshe. Ti dole e para për femrat, sa vjeç je? 8. 8 vjeçe dhe dole e para dhe pikërisht vrapove me kryetarin e Bashkisë së Tiranës. Si u ndjeve sot? Mirë. Mirë, a është gara parë që bën? Po. Çfarë pritë sot? Pritë që do ishe fitusja? Po. Po, më pëlqen vetbesimi jot. Si u ndjeve që vrapove me kryetarin? Mirë. I kisha provuar garat e tjera, pra e kam marrë atë medaljen e garave të themi të profesionistëve. Sot doja të bëja një përgjigje asaj thirrjes që lan pyesit të gjithë Special Olympics ka bërë gjatë gjithë këtij viti për të rekrutuar vullnetar. Dhe thash po rekrutohem unë i pari që pastaj të kem gojë, i them të tjerëve. Sa i përket garës dhe fituesve në maratonën e 42 kilometrave, podiumi ishte me 3 të huaj, njësoj si edhe në kategorinë e femrave. Ndërsa sa i përket kategorisë së garuesve kombëtar, fitues ishte Ilir Këllezi, ndërsa në vendin e 3 u rendit Altin Vorpsi. Në kategorinë e gjysmë maratonës, Luiza Gega theu rekord me kohën e saj. Sa i përket kategorisë së meshkujve, Dido Vodjuk u rendit i pari, ndërsa pas ti, një shqiptar nga Trevat, Tiron Mamusha. Dy kategoritë të tjera ishin ato të 10 kilometrave me Nikolo Bedini dhe Gresa Bakraqi si fitues në kategoritë respektive meshkuj dhe femra. Safet Planger doli i pari për meshkuj në kategorinë U2 dhe Elona Qollaku ishte fituesja të kategoria e femrave. Në fjalën e tij, Veliaj në intervistën e zhvilluar në podiumin e komentit direkt, ka treguar se krahas aktiviteteve të tilla, Tirana është kandidate për të marrë një tjetër vlerësim. Në 6 vite është rritur numri, është rritur dhe cilësia e organizimit. Ne kemi mësuar jo vetëm si organizator, por dhe si qytet, si të mikpresim njerëzit. Fakti që gjeografia sot është 33 shtete, fakti që kauza, siç kauza për paqe ku ka fituar një mik nga Ukraina, fakti që sot është masivizuar sporti si kur përpara, edhe në palestrat, edhe në këto klasat sportive, është një moment i mirë për vendin, edhe unë besoj që kemi treguar që në kushtet vështira, siç ishte tërmeti, pandemia, apo dhe kjo luftë e mallkuar që na kujtuan miqtan nga Ukraina, parimi është nëse jemi bashk, i kalojmë pak më lehtë gjërat. Nëse është secili për vete, Zoti për gjithë, ne nuk mbietojmë dot. Ne kemi një delegacion 10-12 veta që vijnë javën tjetër nga Brukseli, Aces Europe. Ata janë në le të themi vlerësimin e finalistëve. Jemi, le të themi, 5 finalistë, kështu që mezi po pres që të shoh opinionin e tyre. Ne do duhet që të prezantojmë aftësinë tonë për organizimet të kësaj natyre, maratonën, të ndeshjen e futbollit, kishim kampionatin e taekwondos, kishim kampionatin e judo. Turne mund të organizojnë në sporte të ndryshme. Kishim peshngritjen, kështu që kemi dëshmuar që kemi pasur evente me 0 incidente, kjo është shumë e rëndësishme. Ky ishte një vit i veçantë, edhe ndaj Run for Peace, pra vrapo për paqe, ishte le të themi një temë që i përshkruan të gjithë kauzat e tjera. Edhe më vjen mirë që për rasti një nga fituesit e 21 kilometrave ishte nga Ukraina. Vërtet bravo.